Ti takimi të përditshëm me meteorologen e 2 CNN Tanja Porja. Tanja, mirëmëngjes. Do doja të bënim një parashikim të motit për shikuesit për ditën e sotme. Jemi zgjuar përsëri me një mot të ftohtë, por me diell. Kështu do të jetë gjithë dita? Mirëmëngjes Denisa, mirëmëngjes shikuesit e 2 CNN. Në fakt ka nisur moti me diell në të gjithë territorin shqiptar. Kemi vetëm vranësira të lehta dhe kalimtare dhe kryesisht janë më të dukshme në jug, megjithatë, jo e gjithë dita do të jetë kështu, pasi presim që për orët në vijim të kemi shtim gradual të vranësirave në të gjithë territorin shqiptar, fillimisht në zonat jugore aty ku presim që qinorët e mesditës të kemi rikthimin e reshjeve të para të shiut në mesditë dhe më pas gradualisht gjatë pjesës së dytë të ditës do të kemi reshje edhe në zonat qendrore, ndërsa veriu mbetet ashtu si kundër është në mëngjes me kthjellime, kemi vetëm kalimin vranësirash në pjesën e dytë të ditës së sotme. Çfarë vlen të theksohet është se ne presim që ky sistem e vranësira dhe me reshje t'i afrohet territorit shqiptar nga jugperëndimi jugu dhe gradualisht të ngjitet në mbrëmje vonë dhe deri në mesnatë ka do të përfshi pjesën më të madhe të territorit shqiptar. Presim që të kemi intensitete mesatare dhe të larta të reshjeve kryesisht në zonat jugore, aty ku presim edhe sasi nga 20, pra jugu nga Fierzë dhe deri në skajin më jugor, dhe kryesisht me fokusin në skajin jugor, por edhe në juglindje, do të ketë nga 20 deri në 40 mm reshje që nga mesnata dhe deri në orët e parë të ditës së nesërme. Reshje më të pakta do të ketë në zonat qendrore, aty ku presim jo më shumë se sa 15 apo 20 mm, ndërsa është veriu që mbetet me sasi të pakta të reshjeve dhe madje një pjesë e veri perëndimit mund të kalojë vetëm me momente të shkurtra me pika shiu, edhe pse është një ngjarje e cila do të shënojë sasi të konsiderueshme në skajin jugor, theksoj dhe në juglindje të territorit dhe pjesa më problematike është duke i afruar mesnatës dhe 3-4 orët e para pas mesnatës sonte Denisa. Ky është informacioni për ditën e sotme në fakt, por duke përfshirë dhe gjithë atë çfarë ne presim se fillon sonte në mbrëmje dhe deri pjesën e parë të ditës së nesërme. Rikthehen nga orët e pasdites për të qenë më të saktë, por intensiteti i tyre mbetet i lartë gjatë natës apo jo? Cilat do të jenë zonat më problematike? Zonat më problematike ashtu si kundër i tham do të jenë fillimisht skaj jugor, Vlora do të marrë rreth 30 mm, parashikohet që nga fillimi dhe deri në mesditën e nesërme aty ku presim që të largohet gradualisht ky sistem e vranësira dhe me reshje sepse epiqendrën e ka në Greqi sërish dhe në Maqedoninë Veriore, por presim diku tek nga 20-25 Vlora dhe më pas deri në 40 apo 50 mm e gjithë kjo zona nga veri perëndimi në skajin jugor dhe më pas drejt juglindjes, ku theksoj që në juglindje qëndrojnë diçka më gjatë reshjet dhe janë me herpasjere dhe me rebeshe. Ndërsa zona qëndrore përgjithsisht qëndra do të ketë rreth 10 apo 15 mm, shumë pak kemi në zonat veriore. Bën dallim nga zona qendrore, po ta ndajmë nga lindja, pra kemi deri afër Peshkopis reshje diku tek 10 mm, po jo më shumë se sa kaq. Pra kjo është situata Denisa me reshjet në territorin shqiptar. Megjithatë, reshjet ne do t'i donim që të kishim reshje në fakt në pellgun e mbledhës të Drinit, por duke qenë se në Maqedoninë Veriore presim reshje me intensitete të larta, ashtu si kundër do të ndodhë me jugun e territorit shqiptar, një pjesë e pellgut të Fierzës, pra e Drinit të Zi, do të marrë reshje të konsiderueshme, jo reshje, por prurje do të jenë të konsiderueshme për shkak sepse vijnë Drini i Zi buron nga Ohri, vijnë nga Maqedonia Perëndimore drejt kaskadës Lumi Drin, kaskadës korporatës tonë. Faleminderit Tanja Porja për parashikimin ditën e sotme. Rikthehet përsëri kolegja Porja në ditarin e orës 19 për të tjera detaje për motin për ditën e nesërme, për mëngjesin e nesërm. Faleminderit Tanja.